E në ditën e fëmijëve është mirë që edhe në pjesën e shëndetit të flasim për fëmijët për të marrë disa këshilla të cilat janë shumë të nevojshme për prindërit. Do të flasim për parazitët tek fëmijët dhe për këtë arsye un kam kënaqësinë që në studio të kem mjekën pediatre Greta Haçi. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Mirëmëngjes, faleminderit shumë për ftesën. Doktoresha, faleminderit që jeni këtu me ne. Është një temë që në fakt gjatë gjithë sezonit ne nuk e kemi diskutuar ndonjëherë në program, por si të kuptojmë, ose cilat janë simptomat e para që fëmijëve, të miturve ju shfaqen parazitët dhe kur është mosha kur shfaqen këto parazit në zorrët e fëmijëve? Ok, në rast të parë do doja të uroja të gjithë fëmijët gëzuar një qershorin, qofshin fëmijët më të lumtur në botë dhe sigurisht më të shëndetshmit. Parazitët janë infeksionet më të shpeshta në moshat pediatrike, ato fillojnë kryesisht mbi moshën 2 vjeç, kur fëmia fillon qasjen e tij nëpër çerë dhe kopshte ose fillimet e para në klasat e para. Shenjat klinike e variant të variushme, kryesisht të traktit gastrointestinal. Pra fëmija ka një dhimbje barku që është kryesisht e natës, ka të vjela, ka diare. Ndodh më shumë natën? Këto janë më tipike gjatë natës edhe janë një nga faktorët kryesor që fëmijët paraqiten në urgjencë dhe prindit janë të alarmuar, sepse fillojnë dhimbje të forta që fëmija e mbledh barkun fort me dorë, rikruspull, qan, fillon zakonisht nga ora 2-3 e mëngjezit, pa një asnjë lloj arsye, prindi e prek barkun dhe është i butë dhe alarmohet, fëmija nuk gjen rehat në asnjë lloj momenti. Shoqërohet shpesh dhe me të kruar në zonën genitale. Pra fëmija ka të kruara të shpeshta dhe prindi paraqitet në urgjencë për të marrë informacion, diagnozat e mundshme lidhe me fëmijën. Shenjë tjetër është fryrja e barkut. Fëmijët kanë një bark kryesisht të fryrë, meteorizëm e thënë në gjuhën tonë mjekësore, kanë një rënje ose mos shtim në pesh, pra këta fëmijë nuk shtojnë pesh si kundër fëmijët e tjerë. Gjithashtu dhe në lidhje me gjatësinë, këta fëmijë nuk kurbat e rritjes të gjatësisë nuk janë njësoj si fëmijët e tjerë, por kanë një farë prapambeti deficiti. Gjithashtu është një nga shkaqet për anemit. Më thënë, në moshat pediatrike, kur kemi një fëmi që ka anemi që është fëmi mbi 2-3 vjeç, i cili frekuenton një institucion çerdhe ose kopësh, do mendojmë gjithmonë një shkak është dhe një parazit. Këto janë pak a shumë shenjat më të shpeshta klinike. Nëse shkaktojnë parazitet, doktoresha? Parazitët nuk janë që tjetër, vetë se disa organizma të cilët nuk mund të jetojnë pandimën e një bujtësi, e një organizmi tjetër. Pra kërkojnë pranin gjithmonë të njeriut në këtë rast, për të riprodhuar dhe për të ushqyer. Ata ja jetojnë në zorën, në pjesën fundore të zorës sonë të trashë, ku aty riprodhohen. Një riprodhim e tyre mund të shkaktojë 10.000 deri në 20.000 vezë dhe riprodhimin e kanë kryesisht gjatë natës, dhe janë banorë të natës, prandaj dhe shenjat klinike fillojnë zakonisht gjatë natës. Dhe gjithashtu ato ushqen me pjesën fundore të zorës sonë të trashë, ku ka edhe elementet më të rëndësishëm ushqyes për fëmijën, sa aty na prodhohet dhe na thithet një pjesë e vitaminave kryesore, sidomos vitamina K dhe disa mikronutrient, të cilët këto i ushqen për vete dhe nuk i lën asgjë fëmijës. Këto parazit nuk i shikojmë dot me sy, vetëm një pjesë e tyre e vogël prindi mund të arritë i dallojë në momentin që bën larjen, shplarjen e fëmijës, janë të vegjël, gati 1-2 cm të bardhë, të lëvizshëm, dhe i thot edhe mjekut që është paraziti, cili më i shpeshti është janë oksiuret këto, ndërsa parazitët e tjera kërkojnë patjetër pranin e diagnostikimi me anë të një analize të ujit të trashë të feces, ku shikohet me mikroskop. Pra, dole të këpëtje që unë doja të vijoja, për të kuptuar lojën e parazitve që më pas mjeku pediatër jepe dhe po themi mjekimin, ose qëfar duhet të ndjek shilla që duhet të ndjek prindi, një analiz feqe je përcakton lojën e parazitit? Mjafton një analiz feqe, mjafton që fëmija të ketë një defekim në mëngjes, të mblidhet materiali dhe ekzaminimi bëhet shumë kollaj me mikroskop dhe shikohet lloji i parazitit. Nëse është një parazit një qelizor siç është protozoari, siç është Giardia lamblia, që është e shpeshtë në vendin ton, ose nëse është disa qelizose, shumë qelizose siç janë krimbat, ose siç mund të jetë oksiure siç thash, mund të janë askaridet, mund të jetë enterobis vermicularis, të cilët këto shikohen shumë mirë me anë të një strisho në mikroskop. Dhe po të lutem. Jo, dhe me anë të kësaj përgjigje familjari, prindi, duhet të shkoj te mjeku pediatër për të marrë mjekimin e duhur. Në momentin ju thatë që lambja edhe disa emrat të tjerë janë më të shpeshta në vendin tonë. Çfarë nën kupton kjo, që i përshtaten ambientit ku ne jetojmë edhe është diçka e zakonshme që kurohet lehtësisht, apo çfarë? Atëherë, parazitët janë në përgjithësi në vendet e botës së tretë. Domethënë ne
kemi një lehtësish kushtet të këqija higjeno-sanitare dhe kemi një çik të shpesht. Më thënë, në krahasim me pjesën tjetër të Europës, i kanë këto infeksione, po jo kaq të shpeshta sa ne. Dhe më në gjithë Shqipëria, pak a shumë ka infeksione të tilla. Krahasohemi dhe me Afrikën, lidhe me pravin e shumë të parazitve. Lidhe me faktin e kushtave një çik të ulta higjeno-sanitare, lidhe dhe me ujin, pjesa kanalizit, cilësia ujë që është shumë e keqe, ndonjëherë lidhet edhe me ushqimet të cilët nuk janë shumë mirë të kontrolluara dhe këto nga kafshët të cilët nuk janë të pasterizuara, të kaluar në proceset e përpunimit të dur termik, ato kalojnë nga kafsha dhe më pas të njeriu. Dhe ato mbillen duke dhënë më pas zinxhir infeksioni. Pra, rruga e transmetimit është kryesisht fekal-orale, që do të thotë që fëmia i cili është infektuar, defekon, është i ka këto parazit me duart e palara, në përthojnë të ti mbillet këtë parazitovez, ai prej kudo, prek një lodër, prek një tavolin, prek një mbules, prek një stolaps, fëmia tjetër vjen e merr, e fut në gojë, duke futur në gojë, ai mbillet sërish në pjesën fundore të zorit dhe kështu fillon zinxhiri i riprodhimit. Janë shumë gjitse dhe nuk është se bën që prindi që he has që fëmia e tij ka parazit, të mendoj që është një prind i keq. Ato janë shumë infeksione shumë gjitse. Do të thonë duhet të kërkojmë që të kemi disa kushte më të mira që nuk varen shumë nga prindit, që le të thashmë të zinxhirin lidhje me ujin, me ushqimet, kontrolli dhe më pas edhe në përçerë dhe në përshkolla sado që ka filluar procesin sensibilizimin lidhje me parazitët dhe bërja një analize. Shpesh ato kërkojnë një zinxhir dhe më të shprehur dhe nga instancat e tjera përkatëse. Nëse nuk trajtohet siç duhet, po themi paraziti dhe gjitha llojet e parazitëve, por thjesht fëmia po themi e kalon, ka vetëm një ditë ato krizat edhe pastaj nuk ka më shqetësime, nuk përsëriten aq shpesh. Çfarë ndodh nëse i lëm pas dore të pakuruara? Po, në format që janë format më të leta, siç përmenda nga parazitë më të lehtë, ato japin anemizime dhe moshtime në peshë në formë graduale, që do të thotë që fëmia që ka këtë infeksion të patrajtuar, në harkun kohë 1-2 vjetëve fillon që të ketë ulje të depove të hekurit. Po. Dhe moshtim, kurbat e rritjes së peshë dhe gjatësisë nuk janë atje ku duhet. Pra ky fëmijë nuk është njësoj si fëmijët e tjerë si bashkëmoshatarët e tjerë, nuk i ka standardet e rritjes njësoj si të tjerë dhe ky është një problem që është shumë kollajt për të zgjidhur dhe shumë kollajt për të trajtuar. Meqense jemi këtu, për të krijuar një ide, fëmijët 2-3, ndoshta deri në moshën 5 vjeç, sa është limiti ose sa duhet të shtojnë, sa peshë duhet të shtojnë dhe gjatësi, ndoshta në muaj apo në 6 muaj, si është protokolli, si e përcaktoni ju, që ta kuptojë një prind për shkak ka një fëmijë 3 vjeç apo 4 vjeç në shtëpi që nuk shton sa duhet, nuk zgjatet sa duhet. Një fëmijë i cili është 2 vjeç në lidhje me peshën duhet të jetë të paktën 11 deri në 13 kg është i kufiri tavani më maksimal që duhet me peshën. Një fëmijë që është 3 vjeç duhet të jemi diku 14-15 kg. Fëmia që është 4 vjeç duhet të ketë 17-18, ai 5 vjeç diku 20 kg. Ndërkohë, në lidhje me gjatësinë, një fëmijë që është 1 vjeç standardi, nëse ai ka ka lindur 50, që është në përgjithësi fëmijët tan 50, 51, 49 në këto gjatësi, sepse nuk kemi një popull shumë i gjatë. Dhe gjatësia që duhet të arrim, që të jetë sipas Organizatës Botërore të Shëndetësisë, është diku 76 cm. Në vitin e parë. Në vitin e dytë fëmia duhet të jetë do të shtojë 10 deri në 11 cm. Pra, në vitin e nga viti i parë i dytë fëmia nuk shton shumë peshë, domethënë shton diku 1 kg, ndonjëherë edhe gjysmë kile, por shton gjatësi 10 cm më shumë. Pra shkon 86. Dhe kështu ecim kurbat duke u rritur 10 deri në 12 cm sepse ai fillon dhe çdo vit. Çdo vit, domethënë deri në vitin e 4-5 dhe më pas fillojmë dhe rritim edhe më pra shumë edhe masën. Pra një fëmijë 3 vjeç është 96, 4 vjeç duhet të jetë 106-110. Këto janë plus minus sepse janë në varësi të gjinisë. Ndryshe i kanë gjinia femërore, ndryshe gjinia maskullore. Pra nëse fëmija juaj nuk zgjatet ose shikoni që sepse dallohet fare mirë nga rrobat nga ti. Ja bashkëmoshatarët më kollaj dallohet nga moshatarët e ti. Po nga bashkëmoshatarët. Nga bashkëmoshatarët, nëse e keni institucion, po qoftë edhe nëse nuk e keni kopësht dhe ti e dallon me fëmijët e tjerë që ai ka një gjatësi, një nga këto shkaqe është paraziti, po jo gjithmonë. Jo gjithmonë patjetër. Se ka dhe shkaqe të tjera që pengojnë zgjatjen tek fëmijët. Ka shumë shkaqe të tjera, ka shumë sëmundje, një sëmundjet janë genetike, që është e para, që shkojnë me trashëgimi, pastaj janë sëmundjet të lindura, pastaj ka sëmundjen lidhje me
disa deficite metabolike, ka pastaj mund tjetë një shkak, është një fibroz kistike, një celiaki, një goshe, më shkaqet janë të shumta. Ju pyet sepse nga një konsult që unë kam pasur para ca kohësh me një mjek pediatër për fëmijën tim, më ka thënë që nuk duhet të shqetësohesh kaq shumë për peshën, sepse ndodh si edhe në njerëz të rritur që herë humbasim, herë shtojmë diçka më shumë, por duhet të shqetësohesh për gjatësinë e fëmijës në rritje. Dhe bëhet shumë mirë që e sqaruat për ata që në ndjekin. Cilat janë medikamentet që i vinë në ndihmë fëmijëve për të kuruar parazitët, për të rikthyer tek tema jonë? Okej, nëpërsa i përket mjekimeve, do ju rekomandoja në radhë të parë që mos merrni mjekime në farmaci. Nuk rekomandoj. Pa recetën e mjekut. Pa recetën e mjekut, sepse është një nga gabimet që bëjnë prindrit. Dhe e dyta që do këshilloja për fëmijët në 2 vjeç, sepse parazitët mund të prekin dhe fëmijët në 2 vjeç, asnjëherë nuk duhet të përdorin pa rekomandimin e mjekut, sepse janë barna të cilët shkaktojnë dëmtime në mëlçinë e bebit. Dhe nuk rekomandohet, domethënë vetëm në rastet në forma të rënda rekomandohet që të përdori. Kto përbëjnë që janë kundërindikacione gjithashtu dhe nënat që cilat janë shtatzane. Këto mjekime që janë antiparazitare, në varësi të llojit të parazitit, bëhet dhe për zgjedhja e skemës së mjekimit, e cila varion nga 3 ditore në 7 ditore dhe më pas një pjesë e madhe e tyre kërkon një përsëritje mbas 2 deri në 3 javësh një dozë të dytë. Sepse ndodh përsëritje të riprodhohen. Jo, kjo po lidhet edhe me faktin sepse ka një cikël riprodhimi, ka 1 deri në 3 javë dhe më pas prandaj bëhet kjo që ai parazit, nëse ti e ke sulmuar, po vezët e tij nuk janë vrarë ende dhe që në mënyrë që ato vezë, të cilët janë ende në zonën e fëmijës që mos të krijojnë parazitin e ri, të vritën kërkojnë një fazë të dytë mjekimi. Por një pjesë e tyre kërkojnë dhe një mjekim për të gjithë shtëpinë. Pra, për të shronjosur ky parazit kërkon që të gjithë familja, gjyshrit, prindrit, të gjithë pjesëtarët të kenë kaluar, sepse është ngjitës, është shumë ngjitës, duke qenë se është rruga fekale orale dhe ai kur hyn në shtëpi prek të gjithë dhe fëmia me duar, siç u thash, të palara prek kudo, në momentin që detyrimisht kalon tek dhe këshilla që do rekomandoja është që në momentin që do merret mjekimin antiparazitar të bëhet një çik higjienizim në shtëpi, që do thotë që larja e mbulesave të divanëve, e çarçave, e lodrave, e gjitha ndresave që mundin në shtëpi duhen larë në momentin që fillohet mjekimi me antiparazitar. Në që të bëhet higjienizim i mirë dhe e treta që do rekomandoja është prerja e thonjve, sepse këto parazitë qëndrojnë në thonjt e fëmijës tuaj. Mosha kur fëmijët mund të preken nga parazitet, po themi, cila është? Apo mund të preken dhe të nuk ka një kufi? Nuk kërse ka një kufi, çdo lloj mosh, po mosha me preku është 2 deri në 6-7 vjeç. Që mund ta marrin më. Që mund ta marrin më shpesht. Sepse janë dhe fëmijë më të vegjël, nuk janë të sensibilizuar lidhje me larjen e duarve, me kulturën e tualetit. Fëmijët mbi 6-7 vjeç i dinë më mirë rregullat, janë më të sensibilizuar në lidhje me higjienën. Këta janë fëmijët më të vegjël, edhe ndjekja prindërore është edhe më pak e kontrolluar, duke qenë se institucione edhe parashkollore. Kështu që kemi lidhje me këtë fakt. Ndikon dieta ushqimore tek fëmijët për parazitat? Jo, kjo është një legjendë ndoshta urbane, nuk ka lidhje që fëmia im pi shumë qumësht, fëmia im konsumon shumë djathë dhe ka parazit. Jo, nuk ndikon fare. Fëmijët e marrin, duke qenë se janë infeksione shumë gjitse, ata e marrin në ambientin ku jetojnë ose në çerë dhe kopshte, kështu që nuk ka lidhje fare me ushqimin dhe nuk lidhet me kufizimin e dietës kryesisht bulmetore. Sa informacione kanë në natë kryesisht, por edhe baballarët, sa i takon, po themi, problemeve apo sëmundjeve të zakonshme të fëmijëve në këto mosha, nga mosha 0 deri në moshën 6-7 vjeç, a janë ndërgjegjësuar, a janë sensibilizuar për të qenë më, jo se nuk kanë qenë dikur më vigjilent absolutisht, por mua nuk po pëlqen ndonjëherë kur është kjo teoria që hasa fëmijët kshu janë, do smuren se ndryshe nuk rriten. Jam dakord, por kujdesi, informacioni i shtuar nuk është asnjëri tepërt. Po, ka ndodhur në fakt që prindrit janë sensibilizuar më shumë, janë më të ndërgjegjshëm, po ka ndodhur dhe një fenomen pak i kundër, duke qenë se përdorin, googëllojnë që gjithkohës, marrin informacione, ndonjë informacione që marrin është i gabuar dhe këto informacione përcjellin ose te prindrit e tjerë, ose kërkojnë që të bëjnë direkt të tranzitin te farmacia, domethënë pa e bërë trekëndin pacient, mjek dhe farmacist, bëhet vetëm një kalim në hipotenuz nga prindi te farmacisti dhe kjo është shpesh e gabuar, duke marr barna të ndryshme, jo vetëm për parazitët, por për çfarëdo lloj sëmundje tash të quajë që mund të ketë fëmia ose simptoma që i manifeston, mbasi fëmia agravohet, kalojnë 3-4 ditë, atëherë vjen ke mjeku që mund të jetë edhe simptoma dhe më të rënduar ose faza të sëmundjes më të rënda.
Prandaj duhet gjithmonë që të paraqesh gjithmonë te mjeku, te mjeku i familjes, te pediatri juaj i familjes, ai do rekomandoj rrugën më të mirë për fëmijën tuaj, duke mos abuzuar dhe në lidhje me medikamentet, duke pasur çfarë ka nevojë vërtet fëmia. Se bën dëm shumë të madh, përpiqesh të kurosh diçka dhe po, bën pa editur dëmton diçka tjetër. Është vërtet, është vërtet. Mirë doktoresha, unë ju falenderoj shumë që ishit në studio. Do kem kënaqësi të ju ftoj përsëri për tëra tematika sepse problemet për të miturit edhe për fëmijët apo për të mësuar më shumë nuk janë asnjëherë të tepërta edhe qëndrojnë gjithmonë në kohë. Faleminderit, faleminderit për kohën tuaj. Faleminderit.